Drejtoria e përgjithshme detare njofton se pas inspektimeve dhe verifikimeve të mjetëve që bën transport pasagerësh të automjetësh liçenin e komandit baut të DES dhe liçenin të Shkodrës, janë konstatuar se ka mjete ujore që bën transport pasagerësh dhe automjetësh të cilët janë artizanale dhe rrezikojnë jetën e njerëzve dhe mjet. Për këtë arsye po zhvillohet një operacion në bashkëpunim me policinë e qarkut Shkodër dhe hetimin tatimor për bllokimin e mjeteve pirate dhe artizanale të paregjistruara dhe të paçertifikuara, të cilat janë rrezik për turistët që lëvizin në këto liçene. Operacioni po vazhdon me verifikimin dhe blokimin dhe është në proces, njofton Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë.